Besoj që në këtë hyrje të fjalës time. Për shkak të numrit të madh të ligjeve që lidhen me procesin e përafrimit të legjislacionit apo përmbushjen e kushteve për anëtarësim, kolegë e kolege deputetë, duhet të jemi gati për ditë shumë të gjata pune, qoftë në komisione, qoftë në seanca plenare. Kjo kërkon një angazhim më të madh të çdo anëtari të grupit tonë parlamentar dhe kur flas për angazhim më të madh, i referohem performancës, korrektesës në pjesëmarrje, të cilat në sesionin e parë kanë pasur edhe ato problematikat e veta, të cilat ju ftoj t'i shikoni të gjithë si një moment reflektimi për sesionin që nisim dhe për sesionet e tjera në vijim të kësaj legjislature. Raportin për pjesën e korrektesës të performancës do ta bëjë sekretari i grupit në një moment të dytë përgjatë kësaj mbledhjeje. Në dhjetor, Kuvendi miratoi ndryshimet në ligjin për rolin e Kuvendit në procesin e integrimit të Republikës së Shqipërisë në Bashkimin Evropian, ku thelbi i ndryshimeve ishte pikërisht ajo që kryetari Rama na kërkoi: të parashikojmë procedura të përshpejtuara për shqyrtimin dhe miratimin e ligjeve që synojnë përafrimin e legjislacionit dhe përmbushjen e kritereve dhe detyrimeve të anëtarësimit. Gjatë sesionit që mbyllëm, pra sesionit të parë të legjislaturës së XI, kemi miratuar 9 ligje me objekt përafrimin e legjislacionit tonë kombëtar me acquis-në e Bashkimit Evropian, ndërsa sot që flasim janë në proces një numër shumë i madh projektligjesh. Ndryshimet në ligjin për rolin e Kuvendit në procesin e integrimit evropian, shtuar këtu dhe nevoja të tjera që kanë lindur përgjatë jetës parlamentare ndër vite, që nga ndryshimet e fundit në Rregulloren e Kuvendit, na detyrojnë të ndërmarrim menjëherë, sapo të rikthehemi ditën e hënë në sesion normal parlamentar, ndryshime të tjera në Rregulloren e Kuvendit, ku, siç edhe e kemi bërë publike, na duhet të përmirësojmë dhe të rrisim efektivitetin e kontrollit parlamentar, ndërsa lidhur me procesin e raportimit në Kuvend të institucioneve, agjencive dhe të gjitha institucioneve të tjera, duhet të zbatojmë të njëjtat mekanizma dhe procedura si në praktikat dhe eksperiencat më të mira në vendet e Bashkimit Evropian. Raportimet nuk duhet të jenë formale, qoftë në komisione, qoftë në seancë plenare, por na duhet një qasje krejtësisht e re. Legjislatura jonë, kjo aktualja, arriti të zhbllokojë brenda sesionit të vet të parë ngërçin trevjeçar të trashëguar nga legjislatura e kaluar në lidhje me zgjedhjen e Avokatit të Popullit. Një proces model, ku dhe sipas traditës parlamentare, shumica votoi një kandidaturë që erdhi me propozim ekskluziv të deputetëve të opozitës. Lidhur me procesin e zgjedhjes së Komisionerit të ri Antidiskriminim, për shkak të mbarimit të afateve, pa kandidatë të mbështetur, komisioni përgjegjës do të rihapë menjëherë procesin për të zgjidhur edhe këtë ngërç tjetër sa më parë. Kemi përgjegjësinë, duke reflektuar edhe mbi gjetjet dhe rekomandimet e raporteve të progresit të Komisionit Evropian, të mbështesim pavarësinë e këtyre institucioneve me drejtues profesionistë. Të mërkurën e ardhshme na bëhen 15 vjet nga tragjedia dhe krimi shtetëror i 21 janarit. Ndërsa presim nga drejtësia, veçanërisht Prokuroria e Posaçme, zbatimin e vendimeve të Gjykatës Evropiane të të Drejtave të Njeriut apo të Gjykatës së Lartë të Republikës së Shqipërisë, lidhur me plot aspekte të kësaj ngjarjeje kriminale, ne nuk kemi hyrë asnjëherë në meritën apo përmbajtjen e dosjeve penale, por Kuvendi i Shqipërisë ka përgjegjësi në kontrollin e zbatimit të vendimeve të Gjykatës Evropiane të të Drejtave të Njeriut bashkë me Ministrinë e Drejtësisë, siç na kujtonte dje një jurist i shkëlqyer, 102 vjeçar, një personalitet i fushës si Njazi Jaho. Shoqe dhe shokë, në një nga të dielat mes 15 prillit dhe 15 majit 2027, Shqipëria do të mbajë zgjedhjet e radhës vendore. Ndërsa të hënën ne fillojmë sesionin e dytë të kësaj legjislature, në fillim të sesionit të tretë, diku në fillim vjeshte të këtij viti, Presidenti i Republikës do të dekretojë edhe datën e zgjedhjeve vendore 2027. E pra, një detyrë kryesore dhe e përbashkët me opozitën, nëse ata duan, përfshihen përgjatë këtij sesioni të dytë të kësaj legjislature, deri në të enjten e fundit të korrikut të këtij viti, duhet të kemi finalizuar reformën zgjedhore. Komisioni i Posaçëm i Reformës Zgjedhore duhet të ketë adresuar, të adresojë pra rekomandimet e OSBE/ODIHR-it, ku përparësi të veçantë në vlerësimin tonë, sikurse e ka thënë kryetari Rama në Asamblenë Kombëtare në fillim të shtatorit, është depolitizimi i plotë i administratës zgjedhore. Duhet të marrë fund qasja e papranueshme në vlerësimin tonë për një vend anëtar të Bashkimit Evropian, ku vetë partitë numërohen e ku vetë partitë votojnë e ku vetë partitë numërojnë dhe votat e tyre. Gjithashtu, të gjithë ia themi njëri-tjetrit, majtas djathtas, në ato netët pafund të numërimit në pallatet e sportit apo në palestrat e shkollave, edhe me deputetët e opozitës e bëjmë këtë bisedë sa herë kemi zgjedhje, dhe duhet ta përsërisim sot me zë të lartë nevojën e nxjerrjes së rezultatit të zgjedhjeve në një kohë të shkurtër. Pse jo të mos kryhet numërimi në qendrat e votimit. Fakti është se qoftë për komisionet zgjedhore partiake, qoftë për vonesën në nxjerrjen e rezultatit zgjedhor, koha nuk pret më as për zgjedhjet e prill-majit 2027, i referohem zgjedhjeve vendore. Reforma zgjedhore sa i përket Kodit Zgjedhor kërkon të paktën 84 vota në Kuvend. Por ne kemi bërë publike ambicien tonë për një reformë më të thellë, e cila të përfshijë edhe zvogëlimin e numrit të deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë në 101 deputetë. Ndërsa jemi të gatshëm të diskutojmë edhe propozime të tjera të natyrës kushtetuese për Kuvendin e Shqipërisë si vend anëtar i Bashkimit Evropian. Reforma e fundit administrative territoriale u miratua nga Kuvendi i Shqipërisë më 31 korrik 2014. Vetëm me votat e shumicës edhe të një pjese të opozitës që pranoi të bashkëpunonte. Pas tre mandatesh, në zgjedhjet vendore të 2027-ës, duhet të shkojmë me ndarjen e re administrative territoriale. Prandaj, Komisioni i Posaçëm i Reformës Administrative Territoriale duhet të ketë sjellë për votim brenda kësaj legjislature ndarjen e re, e cila të udhëhiqet nga nevoja e thellimit të reformës aktuale, duke reflektuar edhe ndryshimet shumë domethënëse të këtyre viteve që nisën qoftë nga demografia, por edhe tek teknologjia, me fokus gjithmonë mirëpërgatitjen e nivelit tonë vendor për Shqipërinë 2030 në Bashkimin Evropian, ku duhet të kemi pa asnjë mëdyshje një cilësi të re të proceseve të qeverisjes vendore sipas standardeve të Bashkimit Evropian. Komisioni i kësaj reforme duhet të punojë me të njëjtin intensitet, dhe i referohem të dy komisioneve të posaçme këtu, siç punojnë komisionet tona të përhershme, duke intensifikuar konsultimet publike dhe po ashtu dua sot ta bëj të qartë për ju këtu dhe për të gjithë palët e tjera në Kuvendin e Shqipërisë, se ne formulën e bashkëdrejtimit të këtij komisioni dhe të Komisionit të Posaçëm të Reformës Zgjedhore e kemi miratuar me dakordësi. Kjo është e vërtetë, por në asnjë rast nuk kemi dhënë dakordësi për të mos bërë asgjë. Kemi dhënë dakordësi për të punuar. Kush nuk do të punojë, ka prishur dakordësinë e për pasojë na duhet ta zhbllokojmë drejtimin e komisionit apo kuorumin e komisionit për të vijuar punë. Ne jemi gati t'i dëgjojmë në respekt atyre që i kanë zgjedhur palën tjetër apo palët e tjera në Kuvendin e Shqipërisë, por ne nuk do të jemi asnjëherë të gatshëm të presim qoftë edhe një ditë, madje as edhe një orë, ata për të punuar së bashku që këto dy reforma të ecin përpara. Nuk kemi asnjë ditë për të humbur. Nga e hëna e 19 janarit, dita e parë e sesionit të dytë të legjislaturës së 11 deri në të enjten e fundit të korrikut 2026, duhet të ketë filluar dhe mbaruar, siç e tha dhe kryetari i Kuvendit, siç e tha dhe kryetari i partisë, miratimi i ligjit organik për funksionimin dhe organizimin e Kuvendit. E ripërsëris diçka që E tha kryetari në shtator, pas 35 vitesh, pas 10 legislaturash, pas 1136 njerëzve që kanë pasur nderin e madh të jenë deputetë të Kuvendit të Shqipërisë, Kuvendi është një institucion që miraton e nxjerr ligje për të gjithë të tjerët dhe pas 35 vitesh ende nuk ka ligjin e vet. Dhe nuk ka as pavarësinë e vet financiare, nuk ka as edhe një status siç i ka hije një vendi anëtar të Bashkimit Evropian për deputetët e vet, dhe këtu nuk i referohem ofiqeve, që është një banalizim i këtij diskutimi. Nuk dua ofiqe për deputetët, por dua një status për deputetët që ta kryejnë detyrën siç i ka hije institucionit që përfaqësojnë. Në seancën e fundit të legjislaturës së kaluar, Kuvendi miratoi dhe Strategjinë Kombëtare kundër Ndërhyrjeve të Huaja dhe Dezinformimit 2025-2030, pas një pune të lavdërueshme të Komisionit të Posaçëm. Është me shumë rëndësi që Kuvendi në radhë të parë, komisionet e përhershme të kthehen në një instrument në duart e qytetarëve për të kuptuar të vërtetat, gjysmë të vërtetat dhe gënjeshtrat me bisht që serviren si të vërteta çdo ditë. Në sesionin e kaluar u arrit një ndryshim shumë i mirë, i shumë pritur gjithashtu, i shumë diskutuar, por efektiv i komisioneve të përhershme parlamentare. Besoj se na mjaftuan këto 3 muaj për të na dhënë të drejtë për nevojën e kësaj ndarjeje të re, por mbi të gjitha për komisionet e reja që ngritëm, si edhe rrjedhojë e kësaj faze sfiduese të Shqipërisë në prag të anëtarësimit në Bashkimin Evropian. Komisionet që erdhën me fusha të reja mbulimi i kanë dhënë mundësinë e munguar ndër vite Kuvendit të jetë më efektiv në monitorimin post-legislation. Është mbresëlënës numri i konsiderueshëm i peticioneve, ankesave të qytetarëve të mbërritura në komisionin e përhershëm përkatës, ndërsa ngritja e Komisionit për Kulturën, Turizmin dhe Diasporën na imponon një marrëdhënie më të fortë për të qenë syri dhe veshi i shqiptarëve në çdo cep të globit. Por kjo nuk duhet të mbesë thjesht e vetëm në emërtesën e emrit të komisionit, por në një punë shumë më aktive të anëtarëve tanë në këtë komision të mbështetur edhe nga kryetari i Kuvendit dhe institucionet e tjera.